Në Britaninë e Madhe ka nisur fushata elektorale një ditë pasi mbreti Charles III pranoi kërkesën e kryeministrit Rishi Sunak për zgjedhjet parakoshme parlamentare me 4 korrik. Disfata e konservatorëve në zgjedhjet e pjesëme lokale të 2 majit në Angli është një nga arsyet pse Rishi Sunak e hodhi këtë hap, duke vendosur të ndjek traditën politike. Megjithatë, në një intervistë për BBC, Sunak shprehu bindjen se në zgjedhjet e përgjithshme britanikët do japin atij një tjetër mandat, edhe më të fuqishëm për të vijuar me arritjet e deritanishme sidomos në ekonomi. Njerëzit mund të më gjykojnë mbi bazën e arritjeve të mia. Kemi parë inflacionin të normalizohet, ekonominë që stabilizohet dhe plani po funksionon. Kështu mund të përparojmë drejt një të ardhmeje të sigurt për këdo. Sunak tha po ashtu se do të shtyjë zbatimin e planit të dërgimit në Ruand të gjithë emigrantëve ilegal për pas zgjedhjeve. Sondazhet paralajmërojnë megjithatë një disfat të thellë për konservatorët, të cilët pritet ta gjejnë veten në opozitë pas gati një dekade e gjysmë në pushtet. Në krye me mbi 20 pikë përpara, janë laboristët që po pas kaq kohësh do të marrin në dorë qeverisjen e vendit.